Nga Dibra, Lulzim Basha ka replikuar me rivalet e tij të cilët kanë vënë në dukje gabimet e Partisë Demokratike që çuan drejt humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit. Gjatë një takimi me strukturat e partisë në këtë qark, Basha i ka cilësuar ata mendje leht e të cekët, pasi sipas tij, 25 prilli ishte një masakër zgjedhore. Ju e dini se për çfarë po flas. E njeni po aq mirë arsenalin e poshtërsive që është derdhur, madje njeni më mirë se sa disa që e komentojnë cekcisht dhe mendje lehtësisht nga Tirana masakrën zgjedhore të 25 prillit. Sepse këtu larg syve përtac të disave në Tiranë, shteti i bërë njësh me partinë, shteti i bërë njësh me krimin dhe oligarkinë merr forma edhe më të ashpra. Por Agron Sheha i mendon se Partia Demokratike i humbi zgjedhjet edhe për shkak të gabimeve të saj, pavarësisht fenomenit të blerjes së votave. Sipas Shehajt, ka ardhur koha të thuhet e vërtetat pranohet se djegja e mandateve ishte gabim. Bojkoti i zgjedhjeve ishte gabim, e mënyra si u hartua lista e kandidatëve ishte gjithashtu gabim. Kandidoj për të bërë kryetari Partisë Demokratike, sepse u binda që pos ndryshoi Partia Demokratike do humbasim kohën kot të gjithë bashk. Nuk do mjaftojnë 12 vjet opozit. Po rizikojmë që nga 12 i bëjmë 16. Nga Pogradeci, kandidati Fatbardh Kadilli ka prezantuar idenë e tij për reformimin e PD-s duke bërë përgjegjës Lulzim Bashën për humbjen. Ç'është kryetari që thotë? Kemi fituar. E fundit ishte jemi rritur. Unë nuk kam zgjedhur një fëmijë që do të rritet vit para pas viti. Unë kam zgjedhur kryetar, ka pedant të gjojnë fitore. Në Korçë, kandidati Edith Harxhi e grupimi për Partinë Demokratike kanë bërë përgjegjës Lulzim Bashën për humbjen e zgjedhjeve duke premtuar se pavarësisht rezultatit të 13 qershorit, ata do të vazhdojnë betejën për reformimin e partisë. Unë synoj dhe unë do të vazhdoj punën time gjatë gjithë kohës brenda Partisë Demokratike për ta rikthyer atë përsëri në pushtet në një kohë sa më parshme. Unë do të qëndroj brenda strukturave të partisë dhe do të vazhdoj propozimet e mia. Në 13 qershor Lulzim Basha do të kërkojë mandatin e tretë në krye të Partisë Demokratike, për Balti janë Agron Shehaj, Edita Harxhi e Fatbardh Kadilli.